informacione se përket lirimit të ti. Avukat, faleminderit shumë për kohën e nderuar. Faleminderit ju. Avukat, si u bë që Dritani të mos ekstradohej në Kosovë, siç ishte kërkesa e Prokurorisë Speciale të Kosovës? Po, është vërtet që gjykata e apelit i jurisdiksionit të përgjithshëm Tiranë me gjykatë të çështjes thotin Pjent Ishala, ka vendosur sot mos lejimin e ekstradimit për zotin Dritan Goçajt dhe mos vendosje në asnjë mas sigurimi personale për të, duke respektuar kërkesat tona të mbështetura në ligj për të mos ekstraduar asnjë mas sigurimi, lirim në menjëhershëm pafajsi për luftarin e UÇK-s dhe luftëtarin e fjalës së lirë që mblidhen në emrin e respektuar Dritan Gorxhaj, si shqiptar që bën mirë detyrat ndaj mëdhëtij. Pra, avokat, zotri Gorxhaj tashmë është liruar, është i lirë, ndodhet në Shqipëri, apo jo? Ai ndodhet në Shqipëri dhe do të mbetet në Shqipëri. Gjithmonë. Plas me garancitë e komunikimit dhe njohjen racionale që kam në lidhje me atë si person dhe gjithçka që ai ka bërë për vendin e tij. Konkretisht janë duke u bërë procedurat që kanë të bëjnë me zbatimin e vendimit të gjykatës, ka dalë urdhri i prokurorit që të ekzekutohet vendimi i gjykatës, mediat po presin tek institucioni i vuajtjes së dënimit edhe të paraburgimit të 313 a Tiranë për të komunikuar direkt edhe me të në momentet e para të rifitimit të lirisë së merituar. Pra janë duke u zbatuar procedurat në kohën që unë jap të intervistë që të dali pa tjetër sot në minuta është kjo punë. Avokat, kërë një pyetje të fundit, arsyetimi është sepse nuk ka një marrëveshje ndërshtetërore se për ekstradimit apo jo? Kjo është një nga shkaqet e moslejimit të ekstradimit. Po janë dhe një tërsi shkaqesh, një tërsi pengesas ligjore që nuk mundet kursësi të krijojmë precedentin e pa precedent të kalimit në Hagë të Dritan Gorxhaj në një shtet që jo vetëm skemin e marrëveshje ekstradimi me të, po një shtet që edhe sot nuk e njeh shtetin e Kosovës. Përveç kësaj. Mirë, siç duket